Porti i Durrësit do të kthehet në një zonë turistike, e cila do t'i hap rrugën ndërtimit të marinave detare të përshtatura për jate, një terminal modern pasagjerësh dhe ndërtesave të reja për gjati, të cilat do të kenë qëllime tregtare dhe hotelerie. Këto janë disa nga planet e projektit që ka dizenjuar një arkitekt italian për këtë port, ndërsa ndërtimi i tij do të bëhet nga kompania e marrë me bazë në Emiratet e Bashkuara. Bisedimet me të cilin do të nisin javën e ardhshme. Porti tregtar mësohet se do të zhvendoset në zonën e Porto Romanos, duke i dhënë fund kështu problemeve me ndotjen që ka pasur deri më sot qyteti i Durrësit. Gara për dhënien me koncesion të shërbimeve portuale të portit të ri do të hapet së shpeti, ndërsa bëhet fjalë për një ndërtim me një vlerë prej 500 milion euro, e cila do të investohet nga koncesionari. Brenda 3 vjetësh, kohë e cila do të duhet për ndërtimin e portit të ri tregtar, të gjitha shërbimet do të vazhdojnë të mbeten në Durrës, e njëkohësisht do të nis puna për ndërtimin e tij në një port turistik, por pa cënuar funksionin tregtar të tij. Zhvillimi i këtij projekti është ambicioz dhe i menduar për të përshtatur me punën që do të ketë pas një dekade, duke nxitur zhvillimin e ekonomisë blu e duke krijuar infrastrukturën e përshtatur për turizmin e jateve dhe barkave. Ministrja Belinda Balluku ishte sot në portin e Durrësit, ku në praninë të drejtuesve të portit, deputet është diskutuar në lidhje me këtë projekt. Një projekt i cili zgjeron kapacitetet portuale, duke kthyer portin e Durrësit në një pikë të rëndësishme në rajon dhe më gjerë. Gjithashtu, një investim i ri pritet t'i hapë një ovë zhvillimit të turizmit atje.